Gjatë vizitës në Verilindje, kryeministri Edi Rama është ndalur në aeroportin e Kuksit, i cili, siç ai vetë ka premtuar, pritet që shumë shpejt të nisë nga puna. I shoqëruar nga ministri i infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, kreu i qeverisë ka inspektuar nisjen e punimeve, të cilat pritet të përfundojnë brenda 24 muajve. Është vendosur që të gjitha ndërtesat ekzistuese praktikisht do të shëmbën për të krijuar një terminal të ri, modern dhe me efikasitet plot. Puna nuk zgjat më shumë se 24 muaj. Jo, më do ta bëjmë përpara, u që duhet faster than 24 months. Duhet as faster. Pavarësisht planifikimit që kanë bërë sot rit, ne morim përsi për çfarë. Jo, po. Ata e kanë fjalën pastaj edhe për gjithë procedurat, se ka shumë procedura certifikimi, akreditimi, ato i dimë ato se i pam me Air Albanians që ishin pjesa më që rronde kohën më të gjatë me kontrole, me verifikime, me grupet ndryshme që vinë nga organizma ndërkombëtar. Po ajo që është rëndësishme është që puna civile të mbarojë. Do punojmë me tretë. Mbaroj më shpejt dhe me cilësi. Aeroporti Kuksit ka një territor prej 512.000 metra katror, me një gjatësi piste prej 1900 metrash dhe gjerësi 45 metra. Projekti parashikon të gjithë ndërhyrjet e nevojshme për të bërë aeroportin e Kuksit një aeroport të standardeve europiane, pjesë të cilit do të jetë dhe zgjerimi i pistës në krahun verior me rreth 500 metra, një terminal i ri si dhe një kull e re. Më herët kryeministri Edi Rama inspektoi kantierin për ndërtimin e rrugës Baldren Bend. E gjithë rruga prej 19.3 kilometra që kalon nëpërmjet qendrës së banuar të Torovicës do të nënshtrohet projektit për rikonstruksionin e plot. Janë rreth 10.000 banorë të disa njësive administrative që përfitojnë direkt nga rikonstruksioni i saj. Afro ose më keni lujt menj rruga Torovicës, rruga Torovicës. Po tashi 20 vjet pa rrugë. Po 25. 25, dakor, 20 kam numëruar. 25 vjet pa rrugë, tani ta bëjmë rrugën. Ktu tashi ishte për të kaluar me tank. Ta bëjmë tamam, do fillojmë shëngjin Velipoje. Do ketë dhe shëngjin Velipoje një lidhje. Do bëjmë dhe Milot Baldrem. Po ti do të bësh, kush do të bëj tjetër? A kush do na i bëj tjetër? Bosh, ti ke. Apo thuaj ti do na i bësh, ti do të mysim. Jo. Jo. Fakt dashur, s'ke ç'a bë. Jo, jo, nuk do të. Se kush punon kritikohet, se kush punon s'ke ç'a ti thosh. Përfundimi i rrugës do të ndikojë direkt në aksesin e fermerëve drejt tregjeve, gjithashtu duke kthyer këtë nyje në një aks të rëndësishëm për lëvizjen e mjeteve dhe banorëve të saj.